shumë shpejt vetin edhe për politikën, kështu deklaroi në Komisionin e Sigurisë, Ministri Fatmir Xhafaj, ku po diskutohej projekt ligji për vettingun e policisë së shtetit. Ky reagim erdhi pas pyetjes së opozitës, ndërsa vetë Xhafaj u shprej gatshëm të jetë ai i pari që do të kryejë procesin e vettingut. A nuk mendoni se në këtë ligj duhej përfshirë në vetting i pari ministri i brendshëm për lidhje me persona të dyshuar me krimin, për një vetting të plotë i cili më vonë mund të shtrihej pse jo në gjithë klasën politike. Nëse duhet një ligj i vettingut për politikanët, unë jam i pari që do të votoja me të dy duar. Unë besoj shumë shpejt që do të kemi dhe vetting politike. Qoftë për çështje të figurës, qoftë për çështje të politikë. Debati në komision mes opozitës dhe ministrit Xhafaj u zhvillua dhe për inkriminimin e policisë së shtetit. Ne besojmë fort që nuk është policia e shtetit e kanabizuar dhe e kriminalizuar, për kundrazi. A mos val rëzohet e gjitha e ngrehin e policisë që duam me këtë relacion dhe me këtë projekt ligj, dhe a mos val ajo policia e lindur në rezulton sot policie varrosur? Jam thirrur si person për të dëshmuar për projektin e rrugës Tiranë-Elbasan, që siç e dini është në hetim. Për ato gjëra që kanë të bëjnë me përgjegjësitë mia si drejtues politik i ministrisë, ish drejtues politik i Ministrisë Transporteve të Infrastrukturës gjatë